Ambasada e Shteteve të Bashkuara në Kiev ka informacione për mundësinë e një sulmi të madh ajror të mërkurën dhe si pasojë do të mbyllet përkohësisht, mjoftoi Departamenti Amerikan i Shtetit për çështjet konsullore. Ambasada do të mbyllet dhe punonjësit e ambasadës janë udhëzuar të strehohen në vende të sigurta sipas parandaluese, tha departamenti në një komunikat të publikuar në websajtin e ambasadës amerikane në Kiev. Ambasada amerikane i këshillon shtetasit amerikan të jenë të gatshëm për strehim të menjëhershëm në rast se njoftohet për ndonjë sulm ajror, tha ajo në paralajmërimin e pazakontë. Kjo nuk është hera e parë që ambasada amerikane në Kiev mbyll dyert nga rreziku i sulmeve ajrore. Ky njoftim vjen një ditë pasi Ukraina përdori raketat amerikane me rreze të gjatë, ATACMS, për të kryer sulme në tokën ruse, duke shfrytzuar lejen që administrata në largim me presidentin amerikan Joe Biden ia dha në ditën e 1000 të luftës. Edhe Britania e Madhe tha se po monitoron situatën e sigurisë për britanikët në Kiev nga afër, por ambasada në Kiev mbetet e hapur. Në anën tjetër, edhe Spanja dhe Greqia kanë mbyllur ambasadat e tyre, duke ju thënë qytetarëve të vet që të marrin masa ekstreme sigurie për shkak të rritjes së rrezikut të sulmeve ajrore në të gjithë Ukrainën.